Departamenti për gjithshëm e gjykatës themelore të Prizrenit ka vendosur një muaj paraburgim ndaj të Pandehut me inicialet e BM nga Prizreni. Ai dyshohet se ka kryer vepër penale, sulm kanose dhe shkelje të detyrimeve familjare. I Pandehurit do të mbahet në paraburgim në kozgjatje prej një muaji, bën të ditur zëdhënësia e gjykatës themelore në Prizren afër Dita Kicaj. I Pandehurit dyshohet për shkeljet e kodit penal që me datën 19 nëntor 2015 në shtëpinë e tij familjare në ndikim të alkoolit ka detyruar antarët e tjerë të familjes natën që të dalin jashtë në oborr dhe duke u mbyllur derën dhe t'i pamundësoj që të hynë brenda në shtëpi, thot Kicaj. Përdresa njoftimi tjetër që vije nga policia bën të njohur se një këmbësore është goditur me veturë në Rrahovec. Viktima ka pasur lëndime të rënda trupore dhe njëjta është dërguar në ÇKUK në Prishtinë për tretman mjekësor. Policia bën të ditur se ka arrestuar të dyshorin dhe me urdhër të prokurorit i dyshori është dërguar në mbajtje të paraburgimit.